U fut për tularë në det, mbytet pushuesi në Vlorë. Një 60 vjeçar ka humbur jetën mëngjesin e sotëm në qytetin e Vlorës pasi nuk mundi më të dalë nga deti. Ngjarja e rënd ndodhi në orët e para të mëngjesit në zonën e plazhit të vjetër në Vlorë, ndërsa dyshohet se pushuesi ka pësuar atak kardiak. Në vend ngjarje ka shkuar ambulanca, ndërsa policia po punon për zbardhjen e plotë ngjarjes.